Dann erfunden zu tut hoppet. As jo negative nuk kam, po e gjatë që të shpërdorë dhe nuk ju kanë nështru nga rkesave të ronda trafikus dhe frekuensës, dhe që unë nuk pres në rezultat negativ, si opinion, po të. Por më të për që lidh me pjesën e qarkullimit, që nëse shohim hartën dhe zhvillimin e qytetit Mitrovicës, kipet të është arterje kryesore që lidh dy anët e qytetit në aspektin e qarkullimit. Që nuk e kuptoj të politizohet, por në aspektin e trafikut dhe ka qenë arteria kryesore e qarkullimit njerëzve të modrave që realisht nuk duhet mbyllur. Po dhe nëse është mbyllur, tani është koha e fundit që duhet hapet. Asgjë negative nuk ka në pjesën e lëvizjes njerëzve të modrave. Pa hynë detaje të pjesa shpenzimeve që krijohen të përdorues, pjesa ambientit, krijimi gazrav, krijimi kolonat, vëmesa të kohore, gjitha janë negative apo në dytë funksion pasaj se për shfarë korolin. Edhe në dy anët e urës është janë të regullu me dy kryzime rrethore që mundësojnë shkëndime shumë të mira.